Rozafa, photo and video professional. I am not optimistic. Don't give. I am sure. I am steady. How unfair it's just our love. Found something real that's out of touch. But if you'd search the whole wide world, oh, would you dare to let? So this, I am sure. 'Cause what about Angel? You are my partner. They will come, they will go, make us special. My very best friend. My heart beats for you. 'Cause what about Angel? They will come, they will go, make us special. It's not about Thank you.
sa vlerëruar me sonja dhe zotrin Milita gjithve. Mi mirë se keni ardhur në këtë kësim të madh familjar dhe familja nderuar Gjafenovic, ku ju përshëndesim në emër të Zotit Shpis, në emër të babës Enelit, në emër të nanës Fatimes, po ashtu në emër të motreve, motres Eminës me bashkëshortin Naserin dhe krejt familjen e saj, në emër të motres Sabines, po ashtu në emër të Edajave, Hallave dhe Tezeve, ju dëshirojmë gjithve kaloni një ditë, po ashtu dhe në emër të Aqave, ju rëmë gjithve kaloni një ditë dhe një natë sa më të bukur sande dhe ke familje, njerit, djalit nusën, salilit me të sjedrën e zemrën së qonxha, ju rëmë jetë lumtur bashkëshortore, shpresojmë që sot dhe sande do të djekim për familjen Gjafenovic, ju përshëndesë dhe në emër të personal, në emër të studio Rozapës, talë që gjithmonë për gëzime dhe për shqyre. Hajde për hajde sa ati hajde. Shkuaj me kakën e bukur. E sa shqyre që me kakën e këndojë, sa shqyqyr, e shumë shqyqyr, sa shqyqyr që ka t'i këtojë, sa shqyqyr, e shumë shqyqyr. Hajde familja të verajë, oba! Shqyqyr, po marë të në djallin e vetëm, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. Ajde se në laga, që të mund përkësimi shala. Shqyqyr, shqyqyr, po marë të në djallin e vetër, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. E t'iqe, në t'iqe. Ajde, dhamër, të rikëtërë nëse. Sësurë. E shqyqyr bajnë e monterat e veta, sa shqyqyr, e shumë shqyqyr. Shqyqyr bajnë e monterat e veta, sa shqyqyr, e shumë shqyqyr. E ati që në motra! Shqyqyr banit e aqaj e vetëm, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. Shqyqyr banit e aqaj e vetëm, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. Shqyqyr banit e kajaj i vete, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. Shqyqyr banit e kajaj i vete, sa shqyqyr, shumë shqyqyr. Ajde për daja, i senis dhe Sulejmanin. Ajde! Shqyqyr banit e kajaj i vete, sa shqyqyr,
Shqyrë banë tem, madha vetëm, sa shqyrë, shumë shqyrë. Ajde ti që halë vijqe, bravo! Ajde për halë haqire! Shqyqir, shumë shqyqir Po martoj një një vete Sa shqyqir, shumë shqyqir E tishtë në tese Ajde për tese i smetën dhe i tine Ajde Shqyqir ban motër në lira Ajde kësonën Shqyqir ban motër në lira Sa shqyqir Shumë shqyqir Shqyqir banë mo dhe dini diram Sa shqyqir, shumë shqyqir Ajde di që motër, opa! Bir dita.
Zënë langa një përshëndetje vjen nga motra Mina me bashortin Naselin me fëmijët Adriana dhe Eldini. Jurojmë nga zemra dhe njerit me rastin e martesës së vllaut Halilit dhe Xhorxhes. Jeni të lumtur bashordhone, njerit dhe Zenelit dhe Fatimes. Jurojmë gëzimin e madh familjar. Shkojmë me këngën e bukur në mirëdita Zënë langa. Hajde kësuar. Diçë zonë diçë. Gjitë hysmet, gjitë i qojnë në kamer. Ska me nevoj, ska me nevoj për hysmet gjitë. Hajde, diqe, nam, diqe! E hake, e buke, moje mena dhane, saka dhe ti, saka dhe ti, moje. Në bukur, Alin se po të këndojmë Halili jon, një përshëndetje vjen nga Daja Iseni dhe Daja Sulejmani me familjet e tyre. Po ashtu, një përshëndetje nga Amerika Largët vjen edhe nga Bagdaja dhe Lamdaja, Recepi dhe Manja. Urojmë nga zemra nipit të tyre Halili dhe Xhorxhes. Jetë të lumtur bashkëndonë ndërsa Zeneli dhe Fatime si urojnë gëzimin e madh familjar. Dish dhe Daja. Hajde! E a e dini se potke doj me halilione, a e dini se potke doj me halilione. Hajde Alilaka, e dice di Alinus, e dice Zotinin e thane, po martoj me halilione. Zotinin e thane, po martoj me halilione. Ajde, dice, nam, dice, sati, ajde, dishana. Shërdore.
Semra dhe njerit Halilit dhe Gjorgjes jetë të lundër bashkëndore shkojme i potpurika në kështë e bukër në popullonë më të për Sera Gjabena i me familje Hajde! E bajna darsen o me shire Martone baba, o djalin e vete Ne vajna darsem, o me shirete E martone baba, o djalin e vete E gjithë kurojna, o hlujna knojna Djalin e tona, sante e mardojna E gjithë kurojna, o hlujna knojna Djalin e tona, sante e mardojna Njërim e kena dhe jeni të nga Baba Zeneli dhe Nona Fatimia Urojnë nga semra djallit të dyre Halilit dhe Gjorgjes Jetë të lundër bashkëndore Special vetëm Baben Zeneli dhe Nonen Fatime E bajna
garnisem, o me shiretem, e martën e nana, o djalin e vete. E bajna garnisem, o me shiretem, e martën e nana, o djalin e vete. E qindurojna, o gjujna kdojna, djalin e tona, sante e martojna. Haydi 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 hayd
su gatu, nije nauk su štepija. E ljuni o moj hala, se mi o moj pija. E nauk su gatu, nije nauk su štepija. Saraj to ne. E ne saraj, ne saraj, ne se ne laga. E ne saraj, ne saraj, te se ne laga. Një përshëndetje dhe një erdhje nga motra Emina me familje dhe motra Sabina ju uroj nga zemra dhe motra Indira Gjitha motrat emër për emër ju urojnë edhe njerit Dhëmë të tyre Halilin dhe Gjorgjes Jem të lundër bashkërdone Shkoj me kangën e bukur Jena kësu e jena kësu Ajde kësuar Ajde nishtë në motra
ksue je na gzu. Jena pa me fluturu. Jena ksue je na gzu. Jena pa me fluturu. Fluturaj me shkoj me hava. Adriana del Dini, DJ. Uova! Jena ksu, jena pa me fluturu. Jena ksu, jena pa me fluturu. Shkojmë me një
vallë dhe bukur të shonte, saj dhe një vallë e bukur shonte për të gjithë juve, sepse dalë ka dalë, po mirë dhe vati, me unisë për nuse, shkojmë me një vallë dhe bukur të shonte, zë dhe pastaj edhe disa kanë tjera, para se nisë të për nuse.
shit. Edhe njerit në emër të Zotit Shpis, në emër të Zanelit, dhe krejt familjes e ti, ju falenderohen në pjesëmarje, dasin në kjartë të ti, ju këtër gjithmonë prekësime dhe përshëqyre në familje dhe juja, të një të mdisa për nukse dhe njerit të regullat si gjindini, me në aktarni të të pri i pari, shkoj me kante në bukur, u dha marë o krushku i parë, hajte prekësime shqyre i qatë. Thank you.
lira. Haide, haide, se e mai mira. E tanta kisha fal, e tanta kisha fal. Vetëm ty po du me t'mar, nu se po du me t'mar. Vetëm ty po du me t'mar, nu se po du me t'mar. Se tu afrova, s'ma the as ni fjall. Preja dit në ëndër, veç ty jam tu t'pam. Ku je sot me tani zonin? O me mu, o me as janin. Hajde, hajde, se je ma e mira. Hajde, hajde, se je ma Oh yeah, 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 oh yeah
لله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فقال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله بسم الله قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظيم Sëndershëm besimtarët dhe besimtare, e kemi detyrë, e kemi obligim që Allahun, krijuesin tonë, të falenderojmë para çdo ligjërate, bisede, kuvendi. Andaj, falenderimet tona të sinqerta janë për Allahun Xhelleshanuhu, i cili na krijoi, i cili na mirëmban, na furnizon, edhe ke te i cili do të kthehemi. Paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij të ndershme, edhe mbi gjitha ata të cilët sinqerisht e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu i lartë madhruar në një prej ajeteve kuranore thotë: "O ju që keni besuar, ruani veten tuaj edhe familjen tuaj nga zjarri i xhenemit." Do thotë nga dënimi i zjarrit, që do thotë nëse njeriu gabon, nëse njeriu nuk e kryen obligimet e veta, atëherë meriton dëshkim. Duhet jemi të kujdesshëm që të kryejmë obligimet ndaj familjes tonë. Pejgamberi alayhiselam në hadithin sherif thotë kështu se njeriu thot ka obligim ndaj evladit, ndaj fëmijës së vet. Parën herë thot që t'ia zgjidh emrin e bukur, e dyta ta edukoj edhe ta aftësoj për jetë. Do thot edukim fetar, besimtar të rritet edhe ta aftësoj për jetë. Do thot që ta fitoj temi bukën edhe ushqimin me djersën e vet. E treta që fëmijët mashkull me bashën net edhe e katërta që me e martu. Të janë obligimet e prindit dhe e vladit. Pastaj fillon familja e re, praktikisht për sritet e njëjta. Kur flasim për martesë, shpesh herë mendojmë që është diçka që njeriu e zgjedh për qefit, kënaqësi e kësaj bote, mirë po Islami e trajton ndryshe. Pejgamberi alayhiselam është ai i cili thotë se martesa është tradita imja, andaj ai që nuk martohet, nuk e ndjek këtë traditë, nuk është prej meje, apo nuk është prej faktit atyre të cilët e ndjekin pejgamberin alayhis salam. Martesa është pjesë e besimit. Në një rast pejgamberi alayhis salam ka thënë, njeriu me martesë e plotëson gjysmën e besimit, nuk ka thënë gjysmën e fesë, po gjysmën e besimit, e besimi ka të bëjë me çështjen e zemrës. Në një hadith tjetër thotë, 2/3 e besimit. Edhe për pjesën tjetër thot let kujdeset vetë. Që do të thot është martesa, është urdhër, është preferencë që Allahu Xhelleshanuhu e ka bërë sikur se ligj, sikur se kemi nevojë të ushqehemi, të marrim frymë, të shohim, të shijojmë këtë botë, ashtu është edhe martesa obligim për besimtarin. Pejgamberi alayhis salam duke i këshilluar të rit edhe të rejat, i thot: "O ju të rit, që nuk kupton edhe të rejat, kush ka mundësi për jush, le të martohet. E kush nuk ka mundësi, ndoshta ka shkaqe të cilat e shtyn pa këtë obligim, atëherë thot, le të agjëroj, le të agjëroj." E duhet ta dim që Allahu Xhelleshanuhu ka caktuar që njeriu të ketë nevojë për martesë. Nëse njeriu nuk martohet, nuk është ligj që e ka caktuar tjetër kush, pa ka caktuar Zoti, edhe nuk mund të ikim asaj, atëherë do të bijem në haram, do të kemi jetë jashtë martesore e cila është ndaluar, e cila është haram. Pra, përhapet amoraliteti, për atë është obligim edhe martesa. Është diell, do të kishte tregu një rast për raportet të cilat do të mi pas burri me gruan bashkëshorti me bashkëshortin. Në kohën e pejgamberit alayhis salam tregohet që një vajzë e re e hijshme, moshë themi 18 vjeçare, vjen te pejgamberi alayhis salam dhe i thot: "O i dërguar i Zotit, i thot më këshillo çka më bë." Pejgamberi alayhis salam duke e pas temën të hijshme, edhe rrethana të cilat ajo mund të devijoj edhe të shkoj rrugëve të këqija, i thot: "Martohu." Pejgamberi alayhis salam i thot ajo vajza: "Ma gjej thot ti bashkëshortin." Pejgamberi alayhis salam i thot: "Po." Kush të vije nesër i parin sabah, thot pejgamberi alayhis salam, nuk tregon pra, vetëm kush të vije i parin sabah ka me qenë bashkëshorti jo. Edhe thuhet që në sabah ka arë një person, i cili nuk ka qenë hiq i hijshëm. Pra kjo ishte shumë e hijshme, ky hiq i hijshëm. Më thon as pak e ku e lënë me të. Më thon ana e kundër krejt. Mirë po kja pranon për të arsye se ja ka zgjedhur pejgamberi alayhis salam. Edhe në fund jetojnë këta disa kohë që bashkut,
Edhe një ditë pejgamberi alayhiselam për ta shkurtuar për shkak se temperatura pak e lartë. Një ditë pejgamberi alayhiselam i thot bashortit të saj. I thot Allahu xhaleshanu ti ka fal të gjitha mëkatet ty. Edhe ky person bie me kryen sejdë i thot elhamdullahu o zot më marr shpirtin. Mos i s'kam gjinohe, më marr shpirtin. Në të njëjtë moment i vdes edhe bashkëshortja në shpi. E thuhet se ky e ka meritu faljen e gjinahave për atë arsye se ka qenë person i cili e ka ditë që nuk e meriton atë grua të hijesh më aq të bukur, por e ka falendëruar Zotin. Kurse bashkëshortja e tij ka qenë e vetëdijshme që nuk është ky bashkëshorti i saj për te, që ka qenë shumë më hijeshme, e i dashme qenë një bashkëshort më hijeshme, edhe ka qenë e durueshme. Kjo ka fitu xheneti me durim, kurse ky me falendërim. Edhe kështu është krejt jeta bashkëshortore. Duhet durojmë edhe duhet jemi mirënjohës për të mirat që ne ka dhënë Allahu xhaleshanuhu. Lutim Allahun xhaleshanuhu që këtë tubim ta bekoj edhe këtë punor inshallah ta bekoj. Tani do të vazhdojmë me aktin e kurorëzimit. Në Këshillin e Bashkisë Islame në Ulqin me datën 7/8/2022 bëhet kurorëzimi ndërmjet dy të rinjve, Halil Xhaferovicit dhe Gjorgja Arapit. Nuk po i lexoj dhënat më tepër më gjatë. Të cilët me këtë rast në pajtim me dispozitat e shariatit islam po japin deklaratën vijuese. Ju Halil. Un Halil Xhaferovici. Po e kurorëzoj. Gjorgja Arapin. Dhe. Nga këtë qast. Në frymën. E dispozitave. Të shariatit. E pranoj. Për bashkëshorten. Time ligjore. Këtë deklarat. Dhe pranimin tim. E deklaroj. Me vetëdije. Të plot. Sipas vullnetit. Dhe zgjidhjes time të lirë. Ju. Unë Gjorgja Arapi. Po e pranoj Halil Xhaferovicin. Dhe nga ky qas. Në frymen. E dispozitave. Të shariatit. E pranoj. Për bashkëshortin. Tim ligjor. Këtë deklarat. Dhe pranimin tim. E deklaroj. Me vetëdije të plot. Sipas vullnetit. Dhe zgjidhjes time të lirë. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي حل النكاح وحرم السفاح والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي قال النكاح سنتي فمن لم يفعل بسنتي فليس مني فلندريمي شوك الله جل شانه إسليا قال يور مرتيس ذا كان دلور يتن في مفاقرور مشيرا شبتيمي شوك شندي بروفيتن تون محمد عليه السلام في لكافان مرتيس اشتردي تيميا Andaj, ai që nuk vepron sipas traditës sime, nuk është me mua. O Zot, bëje këtë kurorë të martesës të bekuar, të sigurt, dhe krijo në mes këtyre dyve harmoni, dashuri dhe vendosmëri, dhe largoj prej këtyre dyve mos pajtimin nga tresat dhe largimin. O Zot, bashkoj këto dy, sikur që ke bashkuar Ademin me Havan dhe Muhammedin a.s. me Khadijë Kubran. O Zot, dhuroj këtyre dyve, jetë të gjatë, fëmijë të mirë dhe furnizim të gjërë. O Zot, ynë, na dhuro nga familjet dhe fëmijët tanë, kënaqësi, plot lumturi dhe na bëj prisa të njerëzve të devotshëm. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, lillahi al fatiha.
hajt, Zot ju bekoft, për hajt i shalom të tia. Me tu panani se zemra drit dhe shpirti raketak Ti moj qikjeve që jem ja, unë dashni si vej kapak Me tu panani se zemra drit dhe shpirti raketak Ti moj qikjeve që jem mi, unë dashni si vej kapak Me tu pana nise zemra pritë shpirti raket
se ja kam lan. Vaj, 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 vaj. Lot për fa se ja kam lan. Vaj, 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 vaj. Zonja dhe zotri, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë gëzim të madh familjar dhe familja e nderuar Gjaferovic, në emër të Zotit Shpis, në emër të Babë Selensit, ju përshëndesim në emër të Nancë Fatimes, në emër të Motrës, në Motra Emina, me familje, po ashtu dhe në emër të Motrës Sabines, ju rëmë ka gjithve nga zemra, jetë të lumëtur, kaloshin një natë sa më të bukur sante, po ashtu, ju përshëndesim edhe në emër të Axhave, Axha Sadikut me familje, në emër të Dajs, Isenit dhe Sulejmanit, në emër të Halla Haxhines dhe në emër të Tezeve Ismentes dhe Indi, gjithve ju urajmë kaloni një natë sa më të bukur. Ju përshëndes në emrin tim personal, në emër të studio Rozavës, sonte me neve mysafire speciale këngëtarja Gzona Salaj, dalçi gjithmonë për gëzime dhe për shëqyre mysafëdëruar. Tani është momenti ku do të ftojmë fëmijët e luleve që të hyjnë në mesin tonë. Nëse ka mundësi, me një dorë trokitje shumë të madhe, i ftojmë që të hyjnë fëmijët e luleve dhe ato janë Eldini, Adriana, Sara dhe Maria. Hajde kësuar! Hajde, bravo! Jeva! Hey. Momenti më i bukur i kësaj mbrëmje, ku në mesin tonë do të ftojmë dy artistat më të bukur. A ka mundësi gjithë qohemi në kam të presim qiftin e ri. Dhe ato janë Halil dhe Gjorgja Gjaferovic prej sonte. Ova!
shalom. Ma me dira kra e mkra, po mi nusja ma shalom. Me halilin dal ga dal, shimri zot ishka ga pa. Me halilin dal ga dal, shimri zot ishka ga pa. Yunen ish plaka, e na po ju knojna. E marhe se qirti ti ri, zëmri ja urojna. Yunen ish plaka, Sondia uro shkoj Me kangen më të bukur të sajnate Sa bukur nga kada Lucia për qimtin e ri Ajde kësuar Ajde Bolinja Gjamerovic Bravo, bravo Ajde shkoj të anë bash Sa bukur nga Thank you.
zemra i dëshirojmë këti qiti të mërgluqem Halini dhe medesjetën e në zemrës Gjongja Ju rojmë jetë të lumë tërë bashkërtone ndërsa Njëri të senetit ju rojmë gjithmonë paqiksime në familje Tani me së vëndëruar ju përshëndesim gjithve Me një vande të bukur të shotës dhe juftëm gjithve që të balzojmë Ajde shkëm me një vande të bukur shota